Mirëmëngjesi, miq të Klan Kosovës. Para disa ditëve, agjencia franceze Ed Universal ka prezantuar disa rezultate që ka të bëjë me institucionet arsimore të cilat ofrojnë studimet master. Dhe në mesin e 200 institucioneve arsimore bën pjesë edhe Kolegji Univerzum, i cili ka marrë do të vendin e 16 për Evropën lindore. Mirë po, më shumë detaje se si ka shkuar aplikimi dhe për këtë rezultat të arritur të Kolegjit Univerzum, na tregonë zëvendës drejt i përgjithshëm i këtij kolegji që e kemi në studio, që është Uran Raci. Mirëmëngjes, mirë se erdhe Uran. Mirëmëngjes dhe faleminderit për ftesën. Fillimisht urime për këtë vendin që e keni arritur do të thotë nga në mesin e 200 universiteteve dhe na tregoni si ka shku aplikimi. Po faleminderit edhe një herë për ftesën. Ed Universal është një agjenci franceze e cila është themeluar në vitin 1994, edhe bën rankimin ose vlerësimin e institucioneve, kryesisht institucioneve të arsimit të lartë, për format e vlerësimit, për cualitetin e mësimdhënësve, edhe për suksesin e studentëve. Kolegji Univerzum, kjo është hera dytë si institucion, po është hera parë që shpallë në mesin e 16 institucioneve të arsimit të lartë më të mira në Evropën lindore, edhe është një sukses i madh jo vetëm për ne, po besoj për gjithë Kosovën, për shkak se për herë të parë Kosova po vendoset në hartën edhe për një fush që është arsimi, cila është shumë e kritikuar në Kosovë, po ja që disa institucione kanë fillu të punojnë edhe po bëjnë pa mundurin që të kemi sukses edhe në këtë fush. Po, ju keni aplikuar me programin e studimeve master në fushën e biznesit. Po. Gjitha institucionet arsimore kanë aplikuar me këtë program, apo? Po, institucionet aplikojnë varësisht ku shohin vetën që kanë kapacitet më të madh. Kolegji Univerzum, programin master e cilësën si një prej programeve më të mira që e ka, edhe ka aplikuar përveç si fakulteti biznesit në të njëjtën kohë edhe me programin më anë në menaxhment, i cili është përzgjedhur në mesin, siç e tham, në mesin e 16 institucioneve më të mira në Evropën lindore. Dhe kur keni aplikuar, si ka shku aplikimi? Do të thotë cilat kanë qenë kriteret që është dashur ti përmbushni, ndoshta edhe vetëm për aplikim dhe pastaj edhe për përzgjedhje? Vlerësimi për në mesin e universiteteve më të mira. Vlerësimi zgjat diku një vit. Fillimisht është aplikimi, pastaj fillon edhe procesi i vlerësimit që bëhet nga Ed Universal. Procesi i vlerësimit ndohet në tri pika. Pika parë është matet nga qmëria e të diplomuarve, cila bëhet në mënyrë anonime, pra kontaktuan studentat individualisht edhe pyetën për nivelin e shkollimit që e kanë marrë në Kolegjin Univerzum, përkatësisht në programin me anë menaxhment. Pastaj vlerësohet edhe cilësia programit dhe bëhet vlerësimi edhe i institucionit përmes punëdhënësve. Pra gjithë këta studentë cilët janë punësuar në Kosovë ose jashtë a Kosovës, Ed Universal i pyet punëdhënësit e tyre se a kanë qenë aftësitë e marrën pas përfundimit të studimeve, pas përfundimit të studimeve dhe pas punësimit. Zakonisht studentët tanë punësojnë, shumica prej tyre punësojnë 6 muaj ditë pas përfundimit, edhe normal një kriter tjetër është rroga që ata e marrin. Varësisht prej rrogës e nënkuptojnë edhe sa kanë arritur ata. Për shembull, vetëm sa për ilustrim, rroga mesatare studentëve tanë në programin master 6 muaj ditë pas diplomimit është mbi 700 euro. Që do të thonë fuqia blerëse e tyre është e madhe dhe kjo është marrë parasysh edhe nga Ed Universal. Dhe kjo do të thotë nis disa muaj më herët rreth një vit e thatë edhe edhe më herët dhe pastaj diku pasi që të analizohet aplikacioni i dorëzuar nga Kolegji Universum, bëhet edhe vlerësimi, pra kjo metodologjia që nga agjencia franceze. Nga agjencia franceze, pra gjithçka shkon prej anës tyre, bëhet vlerësimi edhe diku mas 10-11 muajve bëhet edhe shpallja e rezultateve. Ne kemi pas edhe një sukses për para disa viteve, kur imi shpallë në top 1000 shkollat më të mira të biznesit në bot, po ajo ka qenë në nivel institucional, kurse tani jemi në top 16 shkollat më të mira, që asni institucion tjetër nga Kosova nuk e ka. Nuk ka aplikuar më herët. Nuk ka aplikuar më herët, po edhe nuk është përzgjedh, për shkak se disa prej tyre kanë aplikuar, po edhe në nivelin rajonal, për shkak se në Maqedoni, në Maltezi, në Shqipëri, nuk ka asni institucion tjetër, saj përket programit të më asë, që nuk është përzgjedh. Po, do thotë në mesin e në Evropën lindore,
Kosova është ranguar konkretisht Kolegji Univerzum në vendin e 16, mirëpo nga rajoni ka pas aplikime, mirëpo nuk kanë arritur të pozicionohen në ndonjë vend të favorshëm. Diçka që vlen të theksohet, për shembull Universiteti i Shënt Petersburgut e ka vendin e parë, vendin e dytë Universiteti i Varshavës, kurse vendin e tretë sa i përket programeve të MA-s në menaxhment e ka Fakulteti i Ekonomik në Ljubljan. Pra kjo vetëm tregon për cilësinë që kërkohet për të qenë në top 20 shkollat më të mira të menaxhmentit. Dhe cilat janë përfitimet e juaja në këtë rast? Po përfitim... Sigurisht edhe pozita 16 do të thotë që jeni rangu, është kjo e favorshme, e kënaqshme për juve, mirë po cilat janë beneficionet nga kjo? Po ed universal është e kënaqshme për ne si institucion, për shkak se na tregon që jemi duke bërë, jemi duke jetë në rrugën e drejtë. Po në të njëjtën kohë, Ed Universal ka një prestigj shumë të madh edhe jashtë Kosovës. Edhe qëllimi jon është që të atraktojmë student nga jashtë, cilët i vlerësojnë këto agjenci, edhe mund të vinë dhe të regjistrohen në Kolegjin Univerzum. Ne vetëm kemi pas disa suksese, kemi student që kanë ardhur nga Norvegjia, nga Turqia, nga Gjermania, cilët janë regjistruar në programin. Dhe ndjekin studimet master të kjo? Ndjekin të regullt, janë të regullt, pra janë në Kosovë dhe ndjekin studimet si student të regullt, pra është 2 vite, edhe pas 2 viteve zakonisht ata kthehen në vendin e tyre, edhe diploma atyre nifet edhe në vendin ku ata punojnë. Po, kështu që mund të shihet ndoshta si program i mirë me që është ranguar edhe nga kjo agjenci. Mirë, po nga agjencia ka ndonjë përfitim? Nga agjencia franceze? Nga agjencia franceze jo, ata janë shumë neutral në këtë aspekt, vetëm e bëjnë vlerësimin, po për ne është shumë e madhe për shkak se nëse këta student u vinë në Kosovë, mësojnë për kulturën e Kosovës dhe atë njohuri që e kanë për Kosovën e bartin në përvendet e tyre, na ndihmojnë me kriju lidhje me institucione tjera që edhe studentët tanë një ditë shkojnë edhe të studiojnë në për këto institucione me cilat mund të kemi bashkëpunim. A keni aplikuar më herët në këtë agjenci franceze Uran? Po, kemi aplikuar në vitin 2013 për herën e parë. Ka qenë një vlerësim me programin e njëjtë me fakultetin e biznesit si tansi ku hyn edhe programi i MA-s në menaxhment dhe jemi në top 1000 shkollat më të mira të biznesit në botë, ata e quajnë në top 3% shkollat më të mira të biznesit në botë. Në këtë rast universiteti fakulteti i ekonomisë në Tiranë dhe Universiteti Shën Kirili Metodi janë në top 1000 shkollat më të mira të biznesit. Ndërkaq edhe kësaj radhe nuk dalet pa qmim. Jo, edhe kësaj radhe jemi tani në top 16 shkollat më të mira të menaxhmentit në Evropën lindore, është arritje kogja e madhe. Edhe ne jemi të gëzuar si institucion. Profesorët janë shumë të gëzuar për shkak se vlerësohet edhe metodologjia atyre punës, edhe ata po mundohen që studimet që i kanë përfunduar jashtë, atë eksperiencë ta bëjnë edhe në Kosovë, që studentët, ata që nuk kanë mundësi të shkojnë edhe studiojnë jashtë, ta kenë një lloj pedagogjie që mbretëron edhe nëpër institucionet jashtë të Kosovës. Këtë vit ka pas interesim edhe nga institucionet tjera arsimore të Kosovës që kanë aplikuar në këtë agjensin? Po besoj pas këti lojmi e kam përshtypjen që edhe institucionet tjera do të ashojnë si një mundësi e mirë. Mirë po me juve nuk kanë qenë konkurent? Me neve nuk kanë qenë. Nuk ka pasur asë një institucion arsimore nga Kosova që ka apliku? Po me sa kemi DNI, nuk besoj që ka patur, përshkak se Kolegji Univerzum është pjesë edhe e networkut Global University Network, edhe me referime zakonisht Ed Universal të kontakton edhe të ndimon që me hi këti procesi. Po, e dim që institucionet private arsimore në Kosovë do të i nështrohet vit pas viti edhe akreditimit, do të ju duhet të akreditonë, ndoshtë ajo gjdo vit, mirë po gjdo 3 vite ose 5 vite nëse nuk gabohet, dhe ajo ndimon kjo në momentin që nuk i di nëse do të duhet t'i nështrojnë e këtë vetë këti procesi, mirë pa ju ndimon, do të të kjo rangim që në momentin kur duhet të paracitën ose të merë një akreditimin atër
të ketë parasysh kjo? Në gusht të vitit kaluar e kemi kaluar akreditimin për gjitha programet. Që do të thotë këtë vit nuk ka një proces tillë, mirë po të kemi për programet e tjera. Mirë po ekspertët ndërkombëtar, cilët e bëjnë vlerësimin e programeve akademike, cilët i sjell agjensioni për akreditim, kanë qenë edhe kanë shpenzuar një kohë shumë të madhe duke na pyetur për këtë vlerësim, për shkak se ky vlerësim është një lloj testimi i jashtëm që i bëhet programeve, edhe në qëse ke kalu me sukses një vlerësim nga Ed Universal, natyrisht që kam marrë parasysh edhe për ekspertëve vendorë dhe ndërkombëtar që i bëjnë vlerësimet në kuadër të agjensionit për akreditim. Po, a është ky çmimi më i madh ndonjëherë i marrë nga Kolegji Universum? Po, ky është çmimi më i madh që kemi marrë sa i përket anës akademike. Është në top 16 shkollat më të mira. Dhe kur krahasohesh me Universitetin e Shën Petersburgut dhe Fakultetin Ekonomik të Ljubljanës, cilët sidomos para luftës i kemi pas aspirata që studojmë atje, edhe të vemi gati në titin nivel, atëherë kjo është knatësi për ne dhe besoj është një merit e madhe për gjithë stafin që ka punu shumë gjatë. E qartë, faleminderit shumë në Uran që ishe pjesë e programit të mëngjesit dhe këto informacione që na dhe. Shumë faleminderit për ju dhe për Klan Kosovën që përmerë këtë mundësi. Faleminderit dhe juve për vëmendje, shemi nesër me një mësafir tjetër.